Del njoni në Pejë me blej kali. Edhe hini në pazare po kqyr aneje kneje. Edhe ju afru njonit. Tha puna marë, marë paç. Sa tha ky kali që kaq ja mojti nejse sa kish hakun. Edhe pe kqyr aneje kneje, i dul mrapa e përpara rrotull. Dikur tha, a ka farë behani mër ky kali? Tha, vallaj kali i mirë është boll e krejt, një behan tha e ka. Ha, tha, vallaj, kur të hipsh, tha kcen një tri herë përpjetë. Ha, vallaj, tha, dy herë po kcej ka badihava. Pse? Tha pa ju nësi të hipi veç një herë në kceft, tha ky m'gjun rrokotel në tokë. E, kualët përpara janë përdorë ma shumë, domethonë për, edhe për me punu, edhe për me udhëtu e krejt, po, ka pas aty këtu që ka pas naj behan.